Tashmë po vijnë reagime për protestat, por gjithashtu edhe për vrasjen e 25-vjeçarit Klodian Rasha edhe nga Kosova. Sot ka qenë Albin Kurti, kreu i vetvendosjes, por gjithashtu ish kryeministër i Kosovës, duke shprehur ngushëllimet familjes dhe shoqërisë, por edhe mbartërinjve shqiptar për Klodian Rashën, 25-vjeçarin të cilit ia morën jetën në rrugicën pranë shtëpisë. Gjithashtu është shprehur Kurti se i ka ndjekur me vëmendje protestat përmes medjave në Shqipëri, dhe duke thënë që këto protesta janë ndjerë edhe në Prishtinë, duke ngritur revoltën e të rinjve, por në qytete të tjera të Shqipërisë, duke thënë që thirrja për drejtësi për Klodianin ka bërë jehon kudo mes shqiptarëve. Dhe më tej shprehet Kurti se ata që janë në majtë të pushtetit politik e shtetëror, biznesor dhe mediatik tash e kanë momentin e fundit që të kuptojnë se shumë çka që është bërë gabim deri më sot ka prodhuar zhgënjim të madh. Dhe më tej bën edhe një paralelizëm me Kosovën, duke thënë që edhe në Kosovë jemi në të njëjtën pikë, por ende nuk ka shpërthyer revolta, sepse edhe akoma është një shpresë. Atë shpresë nuk do ta lëm pa e bërë realitet, shprehet Kurti, dhe mbyll këtë postim të tij duke thënë që drejtësi për Klodianin do të thotë drejtësi e demokraci e mirëfillt për Shqipërinë. Ka qenë ky reagimi i parë që ka ardhur nga Kosova.